Përshëndetje, unë jam Tajna, këto janë përgjigjet e mia për after party-n e Luanës. Më varet pirostit. I fell in love with cocaine. Ju dua shumë. Që i kom bot des do njerëz dhe që si kom bot des. Dyat, i du shumë se më pjese jam, ja. Të gjitha tyre që kanë diqka kunder meje. Pse jo. Të gjitha ata që kanë dyshuar në mua edhe që mas fomës dojnë më shfrizu për fomë. Gjët një një tjetërin. Shaket e poshtë. Me dy të kam. E dina ta vetë. I dira oma. Të gjithve atyre që i kom lëndu pa dashje. Edhe te. Pas vetës. Me bosin më të mirë. Bose. Ma kanë morë zemrën këtë fonë sa të me. Unë e pithëm kjutë në falem këtë rastë. Juroj një vetë sa më të mirë edhe shumë herë më të mirë se 2020. Ju dua shumë, faleminderit.